Ende nuk ka një përgjigje konkrete nga laboratorët në Britani dhe Gjermani për dyshimet se edhe në vendin ton mund të qarkullojë varianti I ri Omicron. Specialistët e virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik pohojnë se po dërgohen mostra vazhdimisht për verifikim. Nuk janë kampione të cilat dërgohen në momentin që ne kemi një sinjal, po dërgohen vazhdimisht sepse nuk dërgohen vetëm për sinjale shqetësuese, po dërgohen sikurse e përmenda dhe për monitorimin e gjenomës së virusit në lidhje me vaksinën, në lidhje me terapitë antivirale që kryen pra kryet në rjet laboratorësh kryet një vlerësim tërësisht I gjenomës së virusit. Presim të dhëna të reja në dy javët e ardhshme. Sa I përket gripit, specialistët thonë se ende nuk është konstatuar se ka qarkullim të gripit sezonal në popullat. Virusi I gripit nuk po qarkullon në popullat për arsye dhe asaj çfarë kemi thënë garës viruseve, duke qenë se të njëjtët receptorë që lidhen me SARS-CoV-2 janë po të njëjtët që lidhen dhe me virusin e gripit. Dhe masivisht në popullatën tonë dominon varianti Delta për momentin. Ndërsa duket se interes të shtuar nga qytetarët ka pasur për tu vaksinuar ndaj gripit sezonal, sipas autoriteteve shëndetësore në 2 muaj fushat, janë marrë mbi 170.000 injeksione kundër gripit.